si që Shqipëria për të i transportuar këto emigrant. Pra, tipike klandestike. Nëse në Shqipëri mbi emigrantët, mbi qka ka ndodhë për 6 nëntorit, kur në shkuar këtë pak dheri sot, sho një heshtje totale dhe të pa justifikueshme, pasi mendoj se jemi aktorët kryesor që duhet ishin të interesuar të shihnin se që po ndodhë me një teritor shqiptar që vjet në protektoratin apo në juridikcionin italian për të pak të 5 plus 5 pra për një dekad. Në Itali këtu debati është gjdo dit, gjdo orë mjaft intenzitet, jo vetëm nga forcat opozitare, por dhe nga analistë, mbrojtës lirive, të drejtave, të qenieve njerëzore, të emigrantëve, të gjithë problematikave që eksperienca aktualitet italian prej shumë vitesh ndjen nga afër. Alba, çfarë shqetëson më së shumti opozitën italiane në lidhje me këtë marrëveshje? Se ne kemi folur vazhdimisht për detajet, edhe Ministria e Brendshme italiane është munduar që të publikojë disa detaje, do të ndalemi edhe më pas. Por në thelb, çfarë shqetëson opozitën italiane? Kosto e madhe që ka për Arkon, për shtetin italian, për publikun italian, pasi supozohet se do të shkojë në 1 miliard euro shuma, ku gjithë të para mund të shërbenit për të ndërtuar shumë më tepër qendra strehimit përkohshëm e emigrantësh, pasi duhet kujtuar se ne e themi qendra emigrantësh, por nuk janë qendra emigrantësh të cilët marrin angazhimin për të strehuar. Janë qendra pritëse. Pritset përkohshme, që ato do të riadresohen, pra shikohet si një shpenzim i kohët, kur në Itali me këto shpenzim mund të ndërtojnë shumë e shumë tepër qendra të tilla. Dhe një edhe në statistike, në Itali ka 10 qendra të tilla, flas për një territor italian, të gjithë territorin kombëtar, 10 qendra të tilla, kurse në Shqipëri, një vend jo antar i BE-s, qeveria italiane po ngren 2 qendra. Pra, shihet një diçka e papranueshme në të gjitha këndvështrimet juridike, administrative, në këndvështrimin normativës europiane.